Thua e jam pa buk nuk je, sepse kur flasim për buk buk dhe për mbijetes, existencë, nuk flasim për më shumë se kaq, s'ka në Shqipëri. Nuk po dalim. Nuk tam na vete. Dhe usher na e teqja, mbledhim sa latëra në përbashe. Bla, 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 bla. Ku shua blen ushqime? Asnjë. Çau si më s'kam unë ushqime. Unë dhe kur kam, pesë lekë blej në një latë që t'laj fëmit, në një sapun, sheqer që t'mbaj cupun, asnjë gjë tjetër. Bla, bla, bla. S'kam asnjë telefon as tardh. Nuk kam mjet që të mësoj. Nuk ti kemi dhënë pushimet që të rrish këtu, edhe të flasësh broçkulla, po ti kemi dhënë mundësinë që të lexoni, të mësoni.